Ministri I Jashtëm Turk ka deklaruar se nuk mund të pritet të udhëheqë një operacion tokësor kundër militantëve të Shtetit Islamik në Siri. Ministri Mevlut Çavuşoğlu bëri thirrje gjithashtu për krijimin e një zone të ndalimit të fluturimit mbi kufirin e saj me Sirin, pas bisedimeve në Ankara me shefin e ri të NATO-s, Jens Stoltenberg. Turqia është në presion të madh për të qenë më aktiv në ndihmën e forcave kurde në kufirin Siri-Turqi Koban. Aktivistët thonë se deri tani është në kontroll 1/3 e Koban pas luftimeve të ashpra. India ka paralajmëruar Pakistanin për akmare të rëndë në qoftë se ajo nuk ndalon sulmet në Kashmir. Ministri I Mbrojtjes në Indi tha se do ta bënte situatën të papërballueshme për Pakistanin nëse sulmet vazhdojnë. Të paktën 19 njerëz, 11 pakistanezë dhe 8 indian, raportohen të jenë vrarë nga shkëmbimet e zjarrit dhe dhuna në format nga më të rëndat. Të dyja palët nisën shkëmbimin e zjarrit ditën e mërkurë. Një armpushim është planuar në vitin 2003, por të dyja palët vazhdimisht akuzojnë njëra tjetrën për shkelje të tij dhe për fillimin e armiqësive. Ukraina ka kërkuar nga Bashkimi Evropian që të mos e pranojë shtetin e separatistëve pro-rus, që faktikisht po krijohet në pjesën lindore të Ukrainës. Ministri I Jashtëm I Ukrainës, Pavlo Klimkin, ka kërkuar edhe nga Rusia të ndalë separatistët nga mbajtja e zgjedhjeve në rajonet lindore, Donjetsk dhe Luhansk. Më tutje, agjencia Reuters raporton nga Bruxelles se Klimkin ka thënë se do të ishte më mirë që populli në ato rajone të votonte në zgjedhjet lokale në 10 orë që organizohen nga Kievi.